Përgatitjet e zahireve të dimrit mbeten një nga traditat e vjetra për zonjat libohevite. Jemi në periudhën e vjeshtës dhe këto zonja kanë filluar me përgatitjet e tyre. Zonja Moze së bashku me shoqet e saj i gjejmë duke përgatitur patlexhane turshi. Gjithçka që përgatisin këto zonja me shumë dashuri për familjet e tyre janë receta të trashëguara brez pas brezi dhe me produkte bio të mbledhura nga bahçet e tyre. Patlexhanet i kam nga bahçeja të freskëta, gri majdanozin. Shoqet e mia qërojnë hudrat, zien dhe mbushen me këto kërdit që themi neve. Ndërkohë që nga brezi i ri, zonja Moze kërkon që të mos e humbasin këtë tradit. Them dhe brezi të ri të kthehen dhe të shikojnë dhe ato tradit, se këto janë më të shishme dhe janë bio. Dhe të ruajnë kulturën dhe traditën tonë që kemi, aq të mirë. Veç patlexhaneve turshi, gogozharet e specave të kuq apo salcat e ndryshme janë disa nga zahiret që zonja përgatisin në këto kohë. Tu kam bërë gogozharet me speca, përgatitë me hudra, zije në vaj dhe në uthu, dhe i mbush me majdanoz dhe hudra. Mbi të i vendos gjethe rushi. I kam përdoru plakat që në kohë të para. Pasioni dhe dashuria e këtyre zonjave për përgatitjen e këtyre zahireve duke se do të vazhdoj gjatë.